Komisioni i Etikës ka përjashtuar nga punimet e Kuvendit për 10 ditë kreun e grupit parlamentar të PD-s, Gazmend Bardhi, dhe deputetin demokrat Klevis Balliu. Ndërkohë për kreun e grupit parlamentar të PS-s, Tauland Ballën, Sekretariati i Etikës nuk ka marrë një vendim për ta dënuar, duke rrëzuar kështu kërkesën e PD-s për përjashtimin e tij. Përplasjet në parlament nisën në seancën e të njëjtës së 5 marsit, pas deklaratës së Tauland Ballës ndaj deputetes demokrate Albana Vokshi, të cilës i tha, për ty kam numrin 0900. Këto fjalë të tij nxitën reagim të ashpër të demokratëve dhe kryesisht të Bardhit dhe Balliut, të cilët nisën të përdornin gjuhë fyese ndaj deputetëve të pranishëm, ndërsa tentuan edhe përplasje fizike me Ballën. Socialistët janë shprehur gjithashtu se do t'i propozojnë Kuvendit miratimin e një rezolute për të dënuar gjuhën fyese ndaj grave, pas përplasjeve në seancën plenare të së njëjtës së shkuar, ku deputetët gra nuk u kurthyen nga ofendimet.